Nën të resu shërbente të gjitha tyre të cilët të vojnë, ujep të shpres të pashpresve dhe fuqi të lodhurve. Ajo akomodoj mira bënjakë dhe gëzoj mira familje, me urdhër të bamirsis. Nën të resu shpëtoj miliona jetë dhe ektheu vetë odhien për vlerën e jetës së njeriut për dinjitet të patjetër sueshëm njerëzorë. Edhe vazhdimish për kujtonte se bota nuk është e uritur vetëm për buk, por edhe më shumë për dashuri, për njojën, për respekt. Me gjithë këtë nën në Terezë ngriti një monument të gjallë më të qëndrojshum dhe më të lavdishëm nga të gjitha monumentet tona. Këtë e teksoj presidenti Republikës së Macedonisë Gjorgji Ivanov në meshën e sot me pontifikale, në gjarje qëndrore të organizuar në suazat të kremtimit të detar me rastin e shpalljes në në Terezës për shenjtore. Duku u përqendruar në rrugën e Corre të Nën Terezës, presidenti Ivanov tha se mënyra e vetme e vërtet që ta tregojmë respektin ton ndaj saj është që të jetojmë së bashku me të gjitha dallimet tona më të thella fetare, etnike dhe ideologjike. Sipas Ivanovit, kanonizimi i saj ka qenë mundësi për një hap të tillë dhe liderët e dy partive më të mëdha nga bloku maqedonas e kanë pranuar ftesën dhe kanë qenë në kanonizim në Vatikan, por për fat të keq, liderët e dy partive më të mëdha nga bloku shqiptar nuk arritën ngritë mbi tensionet ditore politike dhe mos kuptimeve. Kjo është oj presidenti i Maqedonisë jam vlera që sot i kemi mëse të domozdoshme në Maqedoni. Kjo është amaneti që në elan në në Tereza, shëntorja nga shkupi, shëntorja e botës. Besoj shto e i se mënyre vetme e vërteta të regojnë derin tojnë dhe saj është nëse i përmbushim këtë amanet të saj. Agnes Gonxhe Bojaxhiu e njohur si Nën Teresa më 4 shtator në sheshin Shën Pietri në Vatikan, u shpall për shejtore nga ana e kryetarit të Kishës Rimo Katolike Papa Francesku. Nën Teresa vdiq në vitin 1997 në Kalkutë në Indi, e lindur në Shkup më 26 gusht të vitit 1910 si Agnes Gonxhe Bojaxhiu. Në vitin 1979 -19 e mori çmimin Nobel për paqe.